want you. Mirë mbrëma, shqiptar, mirë se erdhët në përputhen, do ta mbyllim javën me këta konkurrentë. Vajza, përshëndetje. Tuna Company. Bravo. E nisëm këtë puntat me një diskutim shumë të rëndësishëm. Në fakt, Gjebro, të falenderoj ty për sinqeritetin. Ne da po i thoshte Gjebro, Gjebro, pse nuk e rrit pak mjekrën? Dhe Gjebro tha, si kur të më dilte, nuk do ishte keqë. Kështu që se cili për ju shë për në ndjek tani, nëse keni një mënyrë se si ne mund t'inzirim mjekrën Gjebros, bëjeni, unë e tha shtimen, por nuk e mbaj mënd mirë emrin e Ilaçit dhe nuk mund t'a them publikisht. Kur t'a ke, do t'ja them Gjebros në privat. Ndërko, Neda, përshëndetje me një. Kastriot. Po me ndojë të qimet, ha, mirë më gjithë, qarë jemi, mirë më rëma, dreka, mirë. Njërëzit në bjellin qime, Kastro. Sa simpatik është bërë Kastro? A mund të ndalemi vetëm pak para se të futeshim në studio, kështë e vëndë sa syze aviatori, duke si kështë ardhur nga Marina e Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Më përqenë shumë kjo lukiri, Kastro. Ja, ishte ky. Uli. Êshtë njëri tjetër. Do t'i ke adaptuar sillje të tjera lukut të ri, Kastro? Kujt, çfar po nuk kupton që me këtë lukun jam gjaj kështu si më agresiv, si çfar? Nuk e di, jo. Ti, unë besoj që nuk t'ka munguar agresiviteti dhe ku ke patur flokët e gjata. Po. Ti s'u ke ditë çfarë ka ndryshuar në jetën tënde diçka apo asgjë? Nuk ka ndryshuar, më duhet të mbillja flokët edhe dal nga dal po mësohem edhe me këtë. Pamë po pëlqeka vetja, po kam rregulluar disa gjëra me veten për të qenë kështu sa më. Kam filluar për shembull në mëngjesit të dal me një pel, me kalt, kaloroj. O? Po, se ky luk do të që të unë të kaloroj me një pel, te liqeni çdo mëngjes. Jo, floku gjatë, ishte për pelën. Më falë, a mund t'i them vetëm diçka, Kastro, vetëm diçka të vogël, të lutem. Unë e mbaj mend, domethënë para shumë vitesh, Kastro Zizon, legjendën tonë, rebelin e vërtet, domethënë te ekrani që respekt. Ka shumë vite që e mban akoma, vetëm do të bëj një pyetje të vogël. A është akoma ai Kastro i revoltuar, ai rebeli që ka qenë dikur brenda tek ti apo është zhdukur gjithçka? Nuk vdes ai, xhet, nuk vdes ai asnjëherë. Vetëm her pas here nxjerr kokën. Neda është eksperte për ta nxjerr më shumë. Jo, Neda ta nxjerr, po edhe ta shkruaj. Edhe shtyp pak Neda, ha, dragojnë e vogël. E ka, së shda që po është dragojnë dhe ki, po... E ke në fështur pas, po hajte. Dhe unë që me ndoja që e bëja në fshetësi, po ma ka kuptuar lojo. E ka kuptuar një Shqipëri e tërë, Oneta. Tani, i kthehemi halëve në vërteta. Respekte. Respekte që edhe për mua që të dhash fjallën, mos a rokëta. I kthehemi halëve të vërteta, dhe një nga halët kryesore të këti programi është Gabriela. Kjo vajzë ka ardhur që në fillim me qëllimin e qartë për të gjetur dashurinë e jetës në përputhen dhe çfarë kalvari ka qenë. Nuk ka gjetur rehat, duket që pas largimit të Aurelit përfundoi një epokë. Pse duhet ta përmendim për Gabrielën? Sepse ka qenë Gabriela personazhi i fundit në këtë program, me cilin ne të kemi parë të dalësh në disa takime dhe dukej sikur kishte ngacmuar diçka që ta djem të tjerë. Nuk kanë arritur do t'a bëjmë, për deri sa nuk kanë siguruar një takim të dytë me ty. Ndërkohë, kjo gjë nuk ka ndodhur, por pas Aurelit, sërish, Gabriela ka dalë në takim me 4 djemë të ndryshëm në Mosgaboj. O, me Gjebron, me Gjebron, me Arbrin, me Francesca. Ja, lëm të shkuarës, Gabriela, se nuk i kemi thirrur më në takim. Por tani... Edhe i 4 të, o zoti madhë, më mirë, mos ta kisha bërë atë takim. Se? Për takimin që do për takimin që do të shfaqim tani, Gabriela ka dalë në një takim me Drilonin. Mirë, nuk dua që ta komentojmë, edhe mua më komunikojnë nga regjia që takimi ka shkuar si mos më keq, prandaj vetëm takim që ka shkuar, domethënë skandaloz. Tani jam unë kurioze dhe nuk e di a duhet ta shfaqim publikisht. Mirë, do ta ndjekim tani takimin, do ta komentojmë hap pas hapi pasi të kemi parë pjesën e parë. Po ku je, more, Drilon, ku je? Si je? Mirë, faleminderit, si jete? Më në fund të takova. Wow. Takimi i parë me një djalë nga Kosova. Në fakt, një i vetmi djalë nga Kosova aty në emision. Kështu që duhet të ndihesh pak si privilegjuar. Më si Gabriela pranoj takimin nga anë, me të vërtejtë fillim isha emocionuar, pasi që Gabriela është një ndër gocat më të bukurat të mbrenda.
edhe quna tjerë janë duke pritur në rrodhë për të. Zakonisht me pëlqejnë gjërat që dikush ka provuar ti bëjt e këti. Duhet bëjt diçka me ndryshe. Qa kam provuar të ku? Tjerë quna që kam provuar të të këti e në aferteje. Në mënyrë atyre, unë do e bëj një mënyrë tjetër. Më duk t'i pelezeqëm, simpatikë, dhe thash, pse jo? Po qëfar bëm e qëfar meresh? A ke mbaruar në një shkollë? Atëherë, unë kam mbaruar fakultetin për menaxhim biznesi. Po, a ushtron si profesion? Tani si profesion ushtroj menaxhim biznesi, kam një lokal ku menaxhoj. Zakonisht dita ime fillon ato. Si punon atë, punon për ditë apo? Jo, punoj për ditë, nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 12 mbrëmje. Pastaj vazhdoj me një kafe. Ka shumë. Pse jo, puna e menaxhimit nuk është vetëm parë, duhet të punosh më orën më gjatë. Shumë, se ti kanë gjithë ditë aty. E po. A i tha që punoj nga ora 10 i mëngjesit deri në 12 darkës, dhe në 12 darkës deri në 7 mëngjesit ai fle gjumë. Ku është koha ime këtu? Ti do të kushtoj atë jetën, moj. Them drejtën. Me këto të jetën. Oho. Them drejtën, unë lidhje. Kam përcjell 10 veta unë me këto të jetën. Unë them drejtën, lidhje s'kam pasur më herë. E kupton? Sa ku ke single ti? S'kam qenë lidhje kur. Kam pas takime me vajza, kam dalë, po në lidhje s'kam qenë kur. Këtu kam gjetë kështu. E vetmja herë që unë kam gjetë pa fjalë. Do mund të bëja një lidhje deri tani. Një, dy apo tri, po nuk kam qenë ndaj gasum. Thjesht një herë duat. Thjesht një herë duat, duat të krijoj një standard jetësor. Doli në një takim me vajza. Po pëlqemi, vazhdojmë deri tek faza e fundit. Që është? Seksi. Nuk kam gjetur gocën e duar dhe jam kërkim. Unë duat të krijoj një stabilitet në vete. Të krijoj stabilitetin financiar, që nesër mas nesër goca që duhet ke mund të mos tek për asgjë, kupton? Ti ke të gjitha. Aja mund të kërkoj shumë që ndoshta ose do të kem diçka. Kurrë dashuri. Jo. Nuk e di ç'a jeta ti më duket shumë boring. Ndoshta më fal për je pa kurvar. Nuk do të thotë që je kurvar kur ti e përfundon me një vajzë në mënyrë më të mirë të mundshme dhe kërkon një vajzë tjetër. Sepse ajo është e dyanshme, nëse ajo dëshiron, dëshiron edhe unë. Sa femra ke pasur? Jo, s'është se kam pasur ashtu shumë. Kam pasur takime, atë sa me mjaftonin mua. Sa takime ke pasur? Po, shta mund të më 10, 15. 5 karakteristikat të pijat. Karakteristikat tua, kërkon një qunë që i ka ndërtuar gjitha vetë, kërkon një qunë me karakter të fort. Me këtë të fort. Karakter të fort, se kjo këja tash me bëhe ma dhe mirë po më përthe me karakter të fort. Po e kuptun ti se që unë i do vërë masej, atër ti e ke ndorë dhe zëllë qosh. Nga testimi, i bëra një pyetje dhe e pas që i kishtë pak shu thjesht për cipa si. Mirë, kushtë është duke takimi e më i mirë? Atër, them drejten, Aureli më është duke që kënë takimi më i mirë. Me ty edhe që unë i mirë. Ashtu them drejten. Sepse shikoja në fytyrën tënde se ti ndihesh shumë mirë me Aurelin takim. Po takimi më skandaloz. Takimi më skandaloz ishte me atë bebin. Bebin që e mbaj ashtu me beberon. Pse? Ta mam si mami duke. E ke parë këtë? Se ti ndihesh si mami atu? Për balë beberonit ti? Pa shi normal që unë ndihme pa kesh s'kap se fare ta komentoj. Që pa i duhet atë? Apo ti fusë në i biberon atë? E pasë një mardhënje me një qunë 40 gjithar. Ta. Ti dieta specifikoje se të pëlqen të manovroje më bukur, të kështë unë i ri. Po, qunë atë rinë janë më të menagjusha. Më të menagjusha. Pa. Si thuti, do jetë ndë një që do të menagjoj ty. Shalë po më menagjon ty, pre. Të shikoj. Deri tani s'ke gjon, di, po, hajtë. Punët regulohen avash-avash. Avash-avash. Pëlqen ty për ngut regulohen punët? Musë më pëlqenjë për gutë. Gjara që ndërtojnë shpejt prishen letë. Une i tregova dhe asoj, që ajo ishte vetëm një njoje. Mirë po, une thëmë si tip njëm kështu që gjarave ju shkojnë nga dalë nga dalë. Edhe asoj kam shkuar nga dalë nga dalë. Gabriela, hera jote e parë që jep mundësim për të njohë një djalin nga Kosova? Pa. Qarë ndryshimi me ndonë ti, duke marë parasysh edhe këte eksperiencë që pate me Drilonin, që mund të ketë një djalë nga Kosova me një djalë nga Shqipëria? Se di tani se nuk duat i fusë gjithë Kosovarët në një thesë, kështu që më mirë s'po e komentoj fare këtë pjesë, se më pata një takim jo shumë të mirë me Drilonin, dhe po të flasë kesh i bje që i fusë gjithë në një thesë, shqiptarët e Kosovës. Shqiptarët e Kosovës, më faj se jemi gjithë. Drilon, ti unë djeve i privilegjuar nga fakti që Gabriela të ka zgjedhur mes të gjithë djembe. Se me ndonë se ndodhi kjo? Atëherë unë e kërkova një takim me Gabrielen,
pasi që dim që Gabriela është një ndër vajzat më të bukura, siç e kam thënë atë. Edhe i çik më ndjeva vetëm shumë mirë se pranoi të ketë një takim me mua. Edhe u ndjeva shumë mirë. Sa i përket asaj që thotë që nuk duhet të kem kontakt me çunat e Kosovës, unë nuk kam ordër të përfaqësoj Kosovën apo të përfaqësoj gjithë shqiptarët. Kam ordër të përfaqësoj veten im dualisht, ai që jam dhe kjo duhet mbes, a kupton? Jo nga ajo se çfarë thaje. Ç'a thash unë tërë ti, dëgjonte se ç'a thash unë apo nuk? E dëgjova shumë mirë. A dëgjonte? Thash unë nuk do të fus gjithë kosovarët me një thes. Unë shkoj kish takimi jot. Edhe unë po komentoj atë që po e thoje ti, Gabriela. Edhe unë po komentoj atë që po e thoje ti, që ta vërtetoj më mirë ty. Se unë nuk kam ardhur të përfaqësoj kosovarët, as nuk përfaqësoj shqiptarët, përfaqësoj individin Drilan Aruçaj pik. Ky që jam, të pëlqejo mirë, s'pëlqejo vazhdoj. Mi praktikisht po bini në gjithë në po bini në një mendje praktikisht, që nuk ka vend që ta vazhdojmë diskutimin e kësaj. Ndërkohë, Drilon, thua se do veprosh ndryshe nga djemtë e tjerë. Çfarë gjykon ti se kanë bërë gabim djemtë e tjerë në marrëdhënie me Gabrielën? Atëherë unë mendoj që djemtë e tjerë ndoshta nuk kanë arritur ta prekin atë pikën ku do e prek me vazhdimin e kohës dhe do shërtoj më mirë. Thjesht unë isha më ndryshe nga tjerët, u mundova t'i tregoja për veten shumë më shumë. U mundoja të krijoj diçka nga ajo çfarë unë di dhe arrita në rendin atë pikën ku mund t'ja thoja atë direkt në sy. Do na thuash pak cila është pika? Ora, je ignorante apo çfarë? Mandrysha kanë përmend, shumë mandrysha. A je ignorant? Se më shkruaj kon apo dukem? Jo, ti aty e ke shkruajt me unë se shoh. Unë se shoh. Ora, a je ignorant apo ç'a? Unë se shoh. A je ignorant? Nuk jam ignorant. Ignorant je ti. A çon vetë se ç'a flet? Nuk e kanë çu, unë nuk e kanë çu djemtë të tjerë në atë pikë që çova unë. Në atë mendimin e bisedës. E kupton, në atë kuptim. Çfarë po thotë? Çfarë po thotë? Po do kuptosh tani vllai. Do kuptosh. Jam unë ignorante. Falëmitimin më tani pa merak, folim bash. Oh, po flet këtu me mute. Po vlla, ti të bëj gjë që ta bëj bebis, do digjesh se çfarë ti thotë, po i nxorë të bëj. E kupton. Ti ndosh në biznesin. Endi të lutem se nuk ke mikrofon. Rezervist. Ç'a të duket ty? Të duket zgjuar si ajo që flet ti? Jo, s'm duket. Nuk e kanë thënë djemtë të tjerë se djemtë të tjerë më kanë respektuar, po ti ç'a bëre? Edhe unë mendova të respektoj, edhe unë mendova të respektoj. Ti mundon të më respektoj. Po pse ku e veti mungesën e respektit? Unë biles, edhe mund të kem treguar mungesë respekti ndaj çunave, edhe prapa ta më ka respektuar, ndërsa me ty ndodhi krejt e kundërta. Atë po thon që ignoronti e treguar ti. Jo, merrni krah. Atë po them. Respekti ta dha shun, ignoronti u treguan ti. Ti ndoshta pavarësisht, ndoshta do fornë herë, ndoshta biznesin mund të menaxhoj. Po Gabrielën ti herë rol por nuk menaxhon veten mënyrën se flet. Fjalën e fundit do të thotë por and direkt kanë të seksi na kanë shprehën shkuat do të u turrë direkt si më kanë ndaj mzat kooperative po. As nuk pyet se si tu ti un ti ishte në shkollë masoj me kënd. Ka pas një eksperiencë aty në shkollë masoj me kënd. Ke thonë edhe rolin ti se Gabriela nuk den takim çuse nuk i bën dorat. Un kam dorë takim me Gabrielën. Nuk e sej kam bollë rast të më dash konkret mor, kështu që problemi besoj se atë ti se nuk din me fol vëlla. Po kupton ti, ndoshta s'dit ndoj si ti. Po si mendon ti nëse ali dhe konga nëse sar konga me folin. Un të respektoj pati. Konga, respektoj un. Konga, konga ne respektoj profesionin edhe respektoj. Okej, vazhdo flet se po. Mirë, po ti më thua mua nuk mund ta bësh atë për vetë. Po si e ti me këngë, gjithë me ty. Ky bie mjesht me fjallë të veta. Drilon, dalimin e në moment tjetër, ti bën një deklaratë që Gabrielën në shokoj, po dhe në na habiti pak, ti e 26 vjetë që dhe ke pranuar që nuk e pasur asë njëherë një marrëdhënie, një lidhje. Lidhje dashurie, jo marrëdhënie. Një lidhje dashurie, okej. Po pra, po. Po normal, po kushtë të mbanë të për të dashur me këto mënë që ke të pashë zotin. Kjo shpjegon gjitha që të s'ke pasë për një të dashur. Nuk është që s'kam dashur, po pse çfarë duhet bëje ti që ti ke përgatitur një standard për jetën? Unë duhet krijoj një standard për jetën time, e kupton? Ndoshta derisa ta krijojmë atë standard ne do të martohemi kurrë, e kupton? Por unë dua që të jem stabil në jetën time, pastaj do vjen koha edhe për nusën, edhe për çunin, edhe për krijimin e gjithë familjes. Thjesht nuk dua të bëj të ngutem, të krijoj marrëdhënie me dikën, të martohem apo të fejohem, pastaj shkaku siç po ndodh sot, shkaku i disa gjërave financiare të vinë deri tek ndarja. Vlla, ti ke një gabim shumë të madh. Unë dua të përgatitem. Ti ke një gabim shumë të madh. Ekonomikisht ti sot je me Gabrielën, nesër je me një vajzë jashtë, ti atë siç u përmend ti kalon në tjetër nivel. Si në nivel? Ti ndërron ti me ajo të thot nuk të dua, më jep distancë, ti ndërron dhe arrin dhe në pikën që dhe mund ta prekësh pa dash ajo. Ne xhepro se i kemi të nuk i kupton sinjalet. Po pse nuk i kupton sinjalet të drejtë? Ne dashur të ndërhysh dhe dashur. A mund ta analizojmë pak këtë që po? Po ky duhet të kupton, duhet të kupton grupin, Drilon, energjinë që i vaj ta tjetër. Ti thua, përveç faktit që s'ke pasur asnjëherë një lidhje dhe siç doje edhe ti ta theksonim, ke patur vetëm raporte seksuale me vajzat. Nat
Kjo është e vetme arsye pra fakti që ti s'ke patur një stabilitet ekonomik. Ja. Se ndodh kjo? E sa i përket, unë e cega, se i përket lidhje të krijoj, e kupton? Po pra, po s'ke pasur një lidhje dashurie, vetëm raporte seksuale. Po sa i përket eksperiencave seksuale, kam pasur atë shumë sa të gjithë tjerë, e kupton? Se ke ide se po të bëj, po fat pas e bëre kurioza, ni si ke për të ketë takuar njërin që thotë gjom, ja, ja, do të gjithë do të bëj seks. E kam cekur edhe ato. Tash ose kanë gjë prostituta aty dhe i ke paguar. Ajo është, e, dëgjoj më, ajo ke kështu të më thotë mua çka ke, vazhdo ti, a kupton? Po në bisedimin, edhe thash edhe ato që sa ka qenë pajtimit, do jemi dhënë, e kupton? Jo, jo, s'mo të vijon të ka përdorë ti më mirë sa ke pas eksperiencë, ke për vetëm seks dhe jo lidhje. Jo, si ke thënë ashtu? Si je mirë ne do bëjmë seks. Po direkt më i put me sy. Ka pasur siç më ka shkruar mu, do jesh për një natë po. Ka pasur si dhe shit. Më ka thënë direkt ka shkruar ti për një natë edhe ti. Ka mundësi pse as dukem që do të shkruaj ti. Okej, në programin e gjithë. Jo, nuk është ai do zonë. Ke shkruar ti? Francesco, lutem mos flasim gjithë bashkë. Trilon, domethënë kjo është një bisedë që ti e bën me çdo vajzë që ke pasur një raport. Ati flet dhe e thua hapur. Unë jam thjesht për seks, nëse do nuk jam për lidhje. Ashtu ka dhënë takim. Qoftë zonës dhe ajo pistoletën te koka ti më pa me pik. Po ti e bën këtë bisedë domethënë me gjithë vajzat. Zonë mirë. Normal, kuptohet një takim. Çdo gjë që do të arrish, arrihet me mirëkuptimin e dy po. Normal, e kuptoj. Shumë mirë, po. Nuk mundon të jem ti rrim mbi kry, po të bëj presi, asnjëherë s'bëj presi. Presion jo, pra presion. Bëj natë mos, a kupton? Si tek e fundit ajo është 5 minuta shef, do e bëre edhe vet, pa pas do rivoj, a kupton? Pasket shkurtër. A shkurtë atë gjatë do e mbatësh ti. Tani njeriu unë kam krijuar një raporti. Bisedim, dëshiron, po jo, jo, po atë që ka arritur, u zdi që fa specifikoj ma shumë nga kjo gjë, kupton? Castro, qërë të regon kjo për Drilonin? Po ima se është paradoksale, se thot jam... Quna, ju lutem, mena, po flisni të gjithë bashkë, nuk fletas për gjëm Castro. Ose ja ka dhenë kjo lifestyle i jetës, si sa ka mbaru shkollën, është bërë menagjeri këti lokalit, edhe lokalit natës, dashë pa dashë, i gocë me derë, edhe në ndikimin e kësaj gjë si ka jajtur fan. Edhe i qetë kjo gjë dhe automatikisht stres, mirë nën stres, subkonsha ka bërë një lloj hermetizmi, një lloj kështu, një lloj bloku që ky mos të ketë frikë të krijojë raporte më stabil, ose duhet gjetur tjetër ku gjëja që i ka rënë diçka më herët, ndoshta në një eksperiencë personale, ndoshta në ndonjë divorc familjar, ndoshta në një disfat të fortë që ky mund të ketë pasur në fillimet e adoleshencës vetë dhe i ka thënë vetes që ose thjesht un kam përshtypjen që në Kosovë djemt ka një tendencë të fejohen, të martohen të vegjël, të rinj. Pra, shumë herë se sa në Shqipëri. Dhe un kam përshtypjen që Driloni kësaj gjës i druhet. Sepse ti e the dhe vetë, nuk është unë nuk kam rënë ndonjëherë në dashuri, ti paske ndjerë për një vajzë fort. Po pastaj pas kësaj fjalës ti the këtë që un kam rënë ndonjëherë në dashuri, po nuk kam qenë në momentin e duhur për t'u martuar dhe për të krijuar familje. Pra ti automatikisht lidhjen e lidh me martesën. Duket sikur për ty është aksiom që nuk ndryshon që nëse ti krijon një lidhje dashurore me një vajzë, patjetër duhet ta marrësh për nuse dhe të krijosh një familje me atë. Po nuk është kështu Drilon. Domethën ti mund të njihesh me vajza, mund të kesh marrëdhënie, mund të jetë dashura jote, ti dashuri i saj, mund të lidhë me vite bashkë dhe nuk konkretizohet në martesë. Është një histori e lashtë sa bota. Pse bën ndryshim tek ty? Pse i druhesh kaq shumë kësaj pjesës së stabilitetit të familjes? Dhe është djalë i ri, është normale të mos kesh pritshmërinë që ky djalë tani është i gatshëm të krijojë një familje. Sigurisht, është gjë më normale të mos duash të martohesh, se je shumë i ri, absolutisht shumë i ri. Pra ti je shumë i sakt kur thua që unë dua të martohem kur të kem stabilitet ekonomik. Është zgjedhja jote dhe shumë e respektuar. Jo vetëm unë, pastaj duhet ta bëj secili. Sigurisht, jo të gjithë kanë, se kanë njerëz që mendojnë ndryshe. Arsyetojnë me zemër, me pasion, martohen, pasaj funksionon apo jo, është pjesë si shkon marrëdhënia. Po unë kam përshtypjen që ti ke frikë nga institucioni i martesës, pra ti nuk do të fusësh këmbët në një këpucë. Ashtu më duket mua se kur e koncepton ti, që po u lidhe me atë gocën, pa ti duhet ta marrësh për nuse. Ja, ja, ashtu se konceptej. Unë të tregova shumë... Gjithë kjo logikë. Nuk gjenë bëse që vetëmë. Unë të regova shumë mirë edhe shpjegova besoj shumë mirë. Nuk është që i tutem statusit martesore, kuptan? Se si tutem asoj farpjese, thjesht nuk dua që unë kur të krijoj familje të buam fëmija em ose familja ime për asë gjëtë vogële, kuptan? Këtë nuk e lidhe të lidhe të një vogë. Ndihesh se ke eksperiencë të mjaftuash me Drilon me vajzat? Po, na po. O me gjithë. Na qëfar? Na drejtim po, që thash? Në cilin drejtim? Në drejtimin seksual, se vetëm seksi ndjek çdo gjë tjetër. Drilon, po të flasë si për një gjë. O Drilon. Kordra. Nuk flet njeri, ju lutem, të çojmë pak. Një vajzë, marrëdhënia me një vajzë implikon shumë më shumë se sa vetëm një marrëdhënie seksuale.
Pra, është dimensioni pambarimt, është komunikimi, ju duhet kuptoni çfarë doni me njëri tjetrin, kush janë limitet e tua, kush janë të asaj, çfarë përbashkëti keni, ku ndaheni, ore si do paguani faturat, sa fëmijë doni të bëni, ku doni të jetoni, çfarë filmash doni të shihni, kush do gatuaj. Pra janë gjëra që ti e the edhe vetë, raporti seksual nuk është gjithmonë 5 minuta, se ka edhe të tjerë që shkon më shumë se 5 minuta, por përgjithësia është, thuhet që shkon. Po pjesa tjetër 24, 23 ore, 55 minuta të tjera, çfarë si do e zgjidhësh ti me këtë gotë? Do pushoja 55 minuta, pra, domethënë ti duhet bësh, ata tha Castro, duhet bësh prova. Pra bëhen prova, ti një vetë zbulon botën femërore dhe pastaj martohesh, do di se trajtosh gjuhën. Ta kupton, a kupton për çfarë? Jo, s'e kupton ti se neve e kuptojmë, po ti do ta pastaj pyetash çfarë, për çfarë ke ardhur? Për kufën te po. Kundra zin do shtakon diçun që si ka përfunduar ende, këtu i kanë përfunduar. Po jo prova seksuale, po ta kupton tani, prova seksuale. Tani jam tuaj tani atë. O vardo do pyes ka cili vend i Kosovës, kush cili qytet? E din ku është Skënderaj rastësisht? Kush Skënderaj? Tek Prekozi, ofër Prekozi. I Drenicës, pra. Atu bravo. Qartë, tash e mora profilin më të sakt. Vend me qira fjala vend i mrekullueshëm Prekozi. Drenica i do bëjmë dua trokitje atë është. Është një vend i mrekullueshëm. Po ne kemi çik po gjatë jetoj në Prishtinë, në qytet tamam. Jo, un kam shumë shok Drenicak. Që jo vetëm e kanë listën e gjatë të dashurave pa e vulgarizuar dhe nuk kanë qenë vetëm në këtë kontakt, sa që ti po mbën habi në fakt në gjithë zgjedhjen tënde. Pra ti ke ardhur për puthën që të fillosh të kapësh të dashura, po thua. Krijoj një. Po pranoje më shumë të bëj një pyetje. Po mund të krijoj më si mendon ti? Po lidhje s'ka art. O drelo, si mund ta vlerësosh ti një femër aq të fortë, ndërkohë që ti je tipik ai menaxheri i klubeve jetës së natës që do të shkosh me vajza thjesht sepse pin dy gota. Dëgjoj këtu se ne jemi të gjitha vajza që kemi dalë në jetën e natës, edhe nuk kemi fare nevojë për ato dy gotat alkool të tua të shërmtuara, që ti të kalosh bukur natën me ne. Sepse ato vajzat që e bëjnë këtë gjë edhe kalojnë natën bukur me ty, në mëngjes kur zgjohen ikin me vrap, okay? Këtë kuptoj. Jemi një tipik ai njeriu, ai mashkulli i shëmtuar i gratës të fundit. Sepse e ke bërë këtë gjë dhe e ceku edhe Castro më parë edhe sapo apo jo? Unë harmonsova, unë harmonsova nga ai. Po, por ai, por ai dha një reagim që po, ja bëri kështu, po. Kështu që unë këtë gjë kuptoj. Më fal, po nuk jemi këtu për ato dy gotat e tua të qelbura edhe mund të mbash vendin. Po, çfarë son me dy gota? A tash e japi dy gotat ty? Thirra ona? Na shkodron kena i shpreh. Po ti të mundohesh me na fut. Na ta kanë zero vëllai, kështu që vazhdo rri ujt flej gjumë. Ky është 26 konkel të derra. Ky është do të jetë. Do të martoj mamën me babën. Do të shtojë më shtë. Okej, kalojmë te pjesa tjetër e takimit. Do gjësh do të grua. Count to sa i lidhur jetë ti? Mi, po, unë jam i lidhur atë shumë me familjen, sa që pa ta zë mund të bëja asgja. Kuptojnë, sepse në gjithë rrugë tim timin ata nga qenë mbra pa meje. Qëfar do që kam bërë, në është të s'kam bërë diqka është ma dhe mirë, po gjithë kanë qenë pra meja, kuptojnë? Si do e tonim prindrit e tu, partnerën të ndë? Ata më thëmë drejtën më thëmë mua që po të pëlqej ty, për neve më së ketë mëra. Po në qofë se të pëlqenë dhe prindrëve nuk jo pëlqenë, që do bëjete? Mund të rëzikoj ashtu, më për përmërtet e kam familje. Në vetëm ti do ta lije dëshirën e jetës tënde, nuk do gjej një rrugë të përbashkët. Ti merr edhe prindrit të flisja. Normal. Si normal. Jo vetëm unë, por shpresoj se secili nga ne duhet ta ndiej veten për familjen që ka, do të bëj gjithçka për ta, do të ndihet krenar për ta. Kalom, thash, hajde, thash, po bëj një, po flasim pak seriozisht, kaluam te familja. Edhe aty nuk qellosi ç'a temën. Vëndi më i të meshën ku ke kryer marrëdhënia? Mund të janë lift? Ashensor, si thonë jo? Më i të meshën. Ata e kam provuar, që të... Po, vëndi më që t'ka pëlqy? Natyrisht, si që dhjetë koma, do një vilë dikun, largë, qetë, dimër, ftoftë. Po, me do... thash, mi që okej, okay, s'ka pasur kur marrëdhënia, thash, hajtë, ndoshta do të shlirohet pak me këto pytje. Do flasin në gjë, po dhe aty ishte. Mi që s'folje gjë, po të regoj që edhe aty s'kishte talent. A ke shumë shoqe ty? Jo. Kam shoqe se i përket lokalit, normal që kam shoqe se natyrisht... Kjo marrëdhënia për shumë e femër. Natyrisht duhet kesh kontakt me to mënyrën e rezervimit, sjelleve, po ju pëlqen ty? Jo, kjo shumë po pëlqen.
A do të pëlqente të përshëndet dalë në klub që frekuentoj jetën e natës? Jetën e natës nuk e dua. Them drejtë, nuk e dua. Dhe zë doja ta bëja asti. Çfarë plane shketi për? Unë mendoj të hap një biznes timin. Ku shefti vetëm? Këtë që më bërem, them drejtën, pëlqen. Atëherë vjen një periudhë ku këtë punë s'mund ta punosh më, të më bën një moshë, kupton, menaxhim. Do të krijoj një biznes. Ashtu e kam mendje ta krijoj një biznes timin, e kupton? Çfarë do biznesi apo? Me gastronomi, të njëjtë. Do punsoja familjarët aty, edhe do mvarja prej asaj. E tani do vim tek pyetja ku ti dëshiron që djali që të kesh pranë ti ketë ndërtuara të gjitha, kupton? Ti rregulloj gjithë, e po si kam ndërtuara? Si do ishte, do ishte në gjendje ti me mua vetëm një natë kalonim dhe më mos folim fare? Mbo zhvillimit takimit se si ishte, ndonjëherë në ndonjë pyetje nuk jam shprehur asnjë qartë dhe vendosa që thjesht të vinë një pikë kulmante me përshtypjen që më la jo të bëj këtë pyetje. Të takimin ta stopojmë se vallaj. Po pse? S'mund. Drilon. Enterprise, unë jam i pajtimit se ajo s'ka dëshiron, më bruri është pranosh që ajo nuk dëshiron të takohet me ty, se sa ti kesh edhe 3-4 takime tjera, s'ki çfarë të bësh. Pastaj do të këndosh, do të vallëzosh, do të aktrash vetëm për të hirë në qef. Mirë papse. Tung. Tung. Tung tung zamër. Ta rregulloj un tung tungun ty. Drilon, nëse ti ke ndjekur të njëjtën metodë, çuna qetësohemi. Nëse ti ke ndjekur të njëjtën metodë si me Gabrielën dhe me vajzat jashtë këtij programi, tregon arsyen mbase pse ti nuk e pasur asnjëherë një lidhje. Do të thotë si mund të takosh një vajzë për herë të parë dhe ti thuash a do vish për një natë me mua? Do vjen turp një herë. Fillim takimit e thash se unë do i them diçka Gabrielit, ndoshta që s'e ka pritur më herët, e kupton? Me atë të takimet sa kam parë Gabrielit, me quna tjerë... Gabriel, gjep... jetë jam Gabriela e para punës. Me qëta të quna tjerë që ka posë në falë, po këtë problemin e emrave kam, është vërtet që se mboj shumë me në këmëtër. Ose kemi ndru role, të unë jam ma një e zemë shpirë, zemë shpirë, po së ma jepat në djenë edhe së të rasë. Me atë sa kam parë unë, në takimet e ma e shmetuat, asë të qënë tjetër nuk i ka ofruar këta, këmëton. Edhe une, pas i kam parë takimin me këtë rezervistin, pas i kam parë takimit tjera, pasi kam për takimin me këngëtarin, me Gjebrën, e ndjeva që unë do të vija në një shkollë që duhet të thëja asoj direkt. Mora, e ke pritur të nga që unë atjevë, të themë unë nërë, ndoshta e ka pritur, ndoshta unë s'jam këndi duhuri. Apo kuptën? Ndoshta se ka ndjerë me mu, unë e kuptëja të plëtsisht. Por unë me doja që kjo është duke e pritur që të. Dhe unë i thash, do i rinë basë asoj. Pandaj ajo si vendosë është dirë ma betë. Ajo e pashtë si vendosë, u largua, u largua. Qëfar ti temën? Po pëse u largua, ba unë? Si ndjera atë? Se u largova unë. Gabriela u largua dhe vlenë të përmëndim që Gabriela është një vajzë një shkallë tolerance të konsiderueshme. Në këtë moment që ti vendose të largohesh nga takimi. Po, e s'to pove, normal që ishte jo normal ajo. Po, e ka trajtu si objekta i tjetër, normal ajo. Si, qërët e ti dhe njëherë? Kjo tha me tolerancë, unë e të respektova normal. U me respektove ti mora, aje... Atë sa di, atë sa mundem. Ku më respekt, ku ishte respekti, ku e pe mungesën e respekti tim të? Për atë arsye, une veprova ashtë. Për qarë arsye? Si veprove të? Tregova shumë një zdipë se ti përsëris gjërat unë ka 2-3 herë, kuptova. Takime që kam po më herët, as kush si ka të në tamam direkt. Ndoshta kjo do e prista të ndoshta ju ngonë. A ishte një mënyre jotja kjo në momenti që peqe i humbe shanset me Gabrielën? Ja, së them ashtë. Mund të vazhdojmë në të visedonim edhe për gjërat tjera. Mund të vazhdonim, bisedonim për gjëra ndoshta që s'kan lidhje fare për këtë temë. Do të rria unë aty deri në 6 mëngjes. Po me ty, veç me një. Ti e the në takim që pashë takimi s'po iste, thash t'aftoja për një natë. E thash në atë mendimin që do e prisja atë sistemin të thoja atë frazën, e kupton? Qa do thoja nga fillimi takimit, ku i qenë konfidenca ti me thënë atë gjënje herë? Ku sheti njerë? Ku i qenë konfidenca ti? Driloni. Ku sheti? Unë shikoj emisionin, i shikoj gjatë. Ku shje? Driloni. Kush Drilon? Drilon Aruçaj. O Drilon, ke nga tru emision. Ndëgjëm. Drilon. O Drilon. Qa të qarë? Se nuk e pranon, se nuk e pranon që ke dalë me atë synime, vlo. Ke pas menje tonë kohën se të shkoj aty. Ka pas synime bësek. One... Ka që ke pas të aty. Nuk të... Po si mund t'i thush nuk ja ka ofru as kush tjetër. Përsa ko ne jemi këtu për ndjesimo, nuk jemi vetëm thjesht për seks kafshëror. Përse du t'ja them, përse du t'ja them, përse du t'ja them, nuk jam me aqëllim unë tu. Në gjykimin të ndë, Gabriela, a jeshtë instik kafshëror sate, më dhe. Instik kafshëror sate. Gabriela, në do t'jesht ka tjetër, po të zdo djarë du t'dali me pankarë, do t'ot hajtë me mua për një natë?
Unë e thashëm qartë. Jo, qa mendime ka kryu këj për mu, do me thënë, se ndoshta, duke... Unë e thashëm qartë, ndoshta i ka munguaj atë, ja thot dikosh. Ndoshta unë isha person i gabuar. Ndoshta unë isha person i gabuar. Këtë shishën të orin dhe bëbë. A isha person i gabuar në drejtë. Po, kam parë takimit më herët që ishin. O, Drilon, po, takimet që ti ke parë më herët, po. E ke lexuar gabim. Po jo, ngam, sepse seksi nuk është institucion që duhet ti kusht t'ia ofrosh Gabrielës për respekt. Seksi është një dëshirë që i lini një vajzë kur përpara. Mos e devijo, se këto të kanë shkuar shumë mirë, devijon këtë pjesë shumë mirë. Jam duke folur. Vjen shumë mirë që devijon me këtë gjë. Jam duke folur. Ti thua që unë i kam parë takimin dhe kjo është femër e lehtë, do vetëm seks, të po thua ti. Kupton? Jo, jo, nuk thashë. Unë kozo çfarë diçka do të rida. Unë kërkova dhe do rrim mbas asaj. E kupton? Dgjoj, duhet të mësosh të dëgjosh se s'ka mbaruar. Do dëgjosh pak të lutem apo ta le këtë muhabet edhe fol çka ke për të thënë. Kupton çfarë po thua më Drilon? Po thua që unë i kam parë gjitha takimet, të gjitha takimet kanë shkuar për dreq, sepse askush nuk i ka ofruar seks Gabrielës. A thua ti Gabriela? Po më mos ta mbaroj, mos po s'mund të lani ti kur ti më ndërton më në fjalën, e kupton? Mos ta mbaroj. Unë tash, edhe se ka shumë mirë. E ndjeva, jo në ndjeva, se si shte pun djenja ja. Doja ti toja ta mam direkt. Atë që e mendoja edhe i thash ashtu si qështë, sepse ma erë e vlerësova, unë e vlerësova takimin me Aurelin, çfarë do bëja ai diçka më shumë për të për shembull. I kishte arritur gjitha kulmet më me të, unë s'di çfarë do bëja më shumë. E po ashtu edhe këtë, edhe ai çfarë bëj me këtë. Çfarë rije me këtë? Çfarë do të thotë? Unë thjesht mendoja se do i mungon ai aty thot dikush. Edhe unë e hapa. Kjo është i duri. Do të thash zoti. Ja, ja, dëgjam, dëgjam, nuk po them se jam i duri, eceka. Dëgjoj tash fjalën. Jam fal, okay. Eceka, thash, nuk jam dashja i duri që e tha mund këtë fjalë. Jo, më ka mirë ka gjë. Ashtu e mendova ti. Unë mendoja, dëgjoj, unë mendoja që kam parë pikat më të ulta të këtij emisioni në jetën time, po erdhe ti edhe ulë akoma dhe edhe më shumë gjithë gjën që mund të bisedojmë me ndodhi. Varësisht unë nuk kam. Ky është mendimi yt, e respektoj, por unë s'kam marrë. Jo, mos e respekto fare, nuk ka problem hiç për mua, mos e respekto. Do lën. Zën diskutoni, por mos jep mendim kur unë kam në takim. Po do lën, është ajo punë. Do lën më. Mund ta di çfarë opinioni ke krijuar ti për mua? O zemra, çfarë ke nevojë ke për sqarim të më tejshëm? Po ta thot pa për çfarë opinioni ka krijuar për ty. Edhe të pyeta shumë mirë ti. Ha? A je ulur ndonjëherë të mendosh ti pse nuk e krijuar një raport me ndonjë moshkull këtu? Ti ma bën këtë pyetje. Unë ta bëj ti. Këtë pyetje duhet më ta bën ti. Ja, ja, unë po flas për takimin, leti jetën, i leti na po flas këtu në premisionin. Ti ke posur. Ti për çfarë erdhe? Për kush e konfidencat ti më thon? Ti ke posur 7 takime, mund t'i them, mund t'i them gjitha. Dhe leta shë shkupin, ti s'të preferon këtë çfarë më. Ti ke posur 7 takime. Ma kuin do afus. Ti ke posur 7 takime, kupton? Ha ha. 7 takime. Gjithë qunat, përfshi edhe meje, qonë vetëm për krahasoj, aqë kusht. Aha, dhe erë dhe ti hamshore. Jo, ja, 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 jo, në thamë, o përmë dhe gjabre fjollin që tanë. E do me lagje ti. Une jam do shta shumë pusht. Pa e ullur ti të me ndosh, po ti dhe me ta lyp nuk ti, ti dhe me ta lyp nuk ti, o i djot, o i djot, o kërka i djotet. A ke me ndu ti? A jeti ma po ça po di. Po ajo jam, pse ça. E po te ne thoj po të ritmend ja ke provuar për këtë dynjë. Ti do me ulag tash apo ça do me takim, jo me ti vllaj. E kupton? Shumë thjesht ta mos di. Ai e ulur të mendosh ti se as problemi tek ty. Hajt ma thojm se. Po, lirisht. Ciao. Ciao. Sot li e ja ti kus mund të çojmë. Ua, të vjon. Po i kam ose un vetëm me këtë Gabriela. Ja. A u lagë tash? A u lagë tash? A u lagë. Faleminderit. A u lagë. Po shiket me ku ti. Po. Ket prej ku ti. Kisha ndoshta pak drejtën. O çeki, et show din din. Po se vlerëson ti a dalën në asfalt. Show din. Se vlerëson ti. Po me urën në shpatën. Se vlerëson. Se vlerëson ti. Se vlerëson ti këtë. Show. E kupton? Et smart ti, kokra. Mos i e famë mund të bësh gjëra çfarë duash. E kupton se ndoshta s'ka më shumë respekt. Çfarë do bëj? Çfarë do bëj? Se çfarë do bëj? Ndoshta s'ka më shumë respekt si sot Neda. Por kam pak respekt edhe unë për famë. Po ti çfarë mirë çfarë do bëj? E respektoj këtë vendin. Ta trego çfarë do bëj. E respektoj. Çfarë do bëj? Çfarë do bëj? Shumë bukur që vazhdo kështu. A pra çfarë do bëj? Tjetra do vetë ndonë jo. Unë jam shumë okay. Shumë komod. Lutem. I pas kë në box, nuk kanë në luftë orë. Ktheu çik në realitet. Po çfarë bëj ty? Me mu këshu këj me Erikon këshu që ka i fjallë. Tjesh po diskutaj për atë gjë. Rështë femër, ka nevoj për respekt, për dashurit, për ngrotësi, për një fjallë të mirë. Pse, pse jeni këshuare për spratë, për qaj jeshë qeni ju? I thash ato që farë duha. A të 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 revoltën e të gjithë djemve. Kur shikon këtë veprim që bëri Gabriela, që më shra fjala Gabriela,
është e tepër dhe shumë e papërshtatshme në studio dhe nuk është mesazhi që ne duam ta përcjellim. Jo, duam përcjellim, jo, duam përcjellim mesazhin në këtë studio. Ne që vjen një djalë nga kudo që vjen dhe thotë po era për të respektuar ty do flesonte me mua. Po se bash mos devia. Do rrim do mbyllim gojën, çfarë do bëjmë? Mos devia. Çfarë do bëjmë? Mos devia se sa është. Unë jam personi i parë që loboj që Gabriela të flasë gjithë vajzat. Mos devia fjalë. Çfarë do bëjmë? Është që ai zotria dhe thonë hajde ti më mirë në televizion. Po më që jo më lagë, jo ja, dhunën tash ato problemin ta bëj. Ti devia fjalë, Nida. Ti merrni me atë, s'është era parë që unë shoh në emision që në publik një nga konkurrentët thotë do vishit flesh me mua sonë. Të thua shumë mirë, pra ti s'ke eksperiencë as të madhe të vlerësosh ke drejtë me mua, mos s'ke po më herët. Mirë, mirë. Shumë e thjeshtë është. Kupton edhe masa. Tu kisha lut, tu kisha lut mos mi devia po. Çfarë do të thonë kjo që Gabriela është person më i hapur, është person më provokues, edhe patjetër duhet të seksualizohet në këtë formë. Tash mungon ty respekti të më lësh më fort. Nuk kam fare respekt për ty. Po ani mboja për vetë ato, faleminderit. Sepse problemi ke ti kuflet për vajzat, flet për seksin. Nuk e kam thënë unë atë. Nuk e thash as më shej ku e thash unë erdha ta respektoj dhe të kalej një natë. Është e frikshme. Ma Zebro, të lutem mos barazo ti driloni me arbrin, se ti arbri Francesku vetëm e keni respektuar dhe vetëm i keni dhënë respekt në dashuri kësaj goce. Kanë qenë ta se barazoni. Si më thush për respekt kur ai aty i ka thonë ti nuk kërkon një burr me kët fetedin, si s'është ai respekt? I ka thënë ai ditën që Neda. Aktiv Neda. Aktiv me çera. O drilon. Me çera Neda. Një gjë mu, sa se ke korrit veten kret, merr me gjithë karrikën, dil jashtë do se lanë. Po do të jesh ti që të dorëzoje detecë. Shiko si ty bravo të qofsh, është hera parë që ajo qoftë për një djalë i vjen. Kastro. Unë Megi në fakt nuk pash në momentin që Gabrielës ju kërkua ose ju tha këtë gjë edhe në atë moment ajo të çohej. Si fillim. Pra ajo ndosha ose i la më shumë hapësirë që ta shite këy kishte me shaka me humor e tjerë. Jo, ajo në kanë takim, edhe ndodhi në një situatë. Gabriel, unë mendoj, unë kam parë mjaftueshëm këtu që ty t'janë thënë gjëra shumë herë më të forta se sa dhe një gjë që mendoj drejtë. Edhe shumë shumë seriozisht ai nuk e kishte. Po ka inxhinieri do kalojmë në atë bash. Ai e ka thënë. Po në thonjsa, po mirë e hodhe, ai e provoi siç edhe tha që të tjerë do ta kishin thënë edhe ai e mori riskun e vet siç e mori përsipër edhe këtë jetën e ujit në fytyrë. Normal. Përveç të tjerave, ka qujt edhe femër pa karakter, çfarë ka qenë se ti nuk e qen. Okej, okay, unë ai sa pash Gabriel, unë nuk pash ai pati në një mungesë të fortë respekti, më shumë se sa ishte një takim mediokër, por jo se kishte gjithë ato elemente të tjerë që po në thonjza neve po arrimë ti bën një lloj inkuizicioni siç po i bëjmë Drilonit aktualisht. Ka fajde vetë pa diskutueshme se që të trajtosh gruan edhe femrën. Por kam përshtymin prapë që ai si, thell, ai nuk si, e ka thënë, si. Ai nuk e ka kërkuar që ti na ana të seksit. Të çove në fund. Ne citon çfarë? Pavarësisht se nuk është bukur të trajtosh gruan dhe femrën si si objekt. Po ti më mbaron historia, pse e mbron në burrë? Po nuk po e mbroj, nuk mendoj që ai ose doj që ai kishte seriozisht më shumë se sa për të rënë sy. Ai donte të binte në sy si në këtë program të gjithë burrat e kanë pak mundësi për të rënë në sy grave. O ka sigurisht nuk e pranoj. Unë jam shumë i sigurt që të gjithë djemt janë ndjerë si Driloni në raport me Gabriela, se Gabriela është alamet ylli, por ai është ndryshimi. Ai është ndryshimi, tani ka krijuar një rrugë që është trajtuar. Kjo e bën ndryshimin në internet. Ata që stale më folën, se është normale kjo po. Po ne kjo e bën edhe atë ndryshë. Meskuve kjo është që ata e kanë kontrolluar ato instinktet që kanë patur dhe e kanë trajtuar. Ai e mori riskun edhe po gjikohet. Prandaj edhe jo të gjithë meskujt janë njësoj. Kjo është jetosh në kryer. Shikoj, Driloni nuk ka pak njerëz apo burra si Driloni. Në qofë se a i do përvajson vete, po sigurisht edhe një mas tjetër. Edhe të qërë që të qërë? Se do t'i legjitim atës, apë t'i jesë, apë t'i legjitim uar. A i e fa, u përfajsoj vetëm, tha. U përfajsoj vetëm. Neda, në nuk mujtë vikë të bëj lurë aty të thëmë, ja jam kështuja ashtu të luj djaloshin. Unë e thëmë ashtu si që të është, edhe pikë. Jam shumë si që mendoj dhe i ri bropa. Jam shumë dakor që ti je i sinqer. Nga ona jute, nuk e të leroj që ti të thuash, e bëra për respekt, kalojnë i notë me mua. Nuk e thashtë. Nuk ka rëndësi qëfar në toleron ti ose jo. Nuk ka problem fare qëfar në toleron ti ose jo. Për deri sa ju ka mungu që unë atë vjetë, jatë i këtë direkt, dhe ka ndoshur të bëjnë për vitë, ato avash avash, më mirë me mu i kanë tërprej vla. Zdon. Po e di pse, pra, sepse qëllimi jot këtu ka qen, pra, ose do ma japës sot. E thash fillim të emisionit. Ma thua sot ose me mua s'kem punë. I thash fillim të emisionit që do i them diçka që si ka thënë as kërkush takim. Ndoshta e ka prit, aja se pas ka prit, pas ka qenë mendimi i gabuar.
Unë mendoj se që unë atje si kanë thënë ato, edhe unë ndjeva. Po ta prisja si unë këtë gjë sipas teje. Sepse ajo që të tha Arbri, ti kishe ardhur për qëllim tjetër me Gabrielën. Ta kanë ne pas partnerë sociale. Po ai nuk është, ai nuk është zotata Aneta, ai nuk është idiot tash që para kamerave vetja lypi aty live dhe kjo ti thoshte, mund të thosh që po shpresonte që ti thoshte po, hajde. Ai është idiot tash edhe me Rimën ashtu bëri. A do të thonë ti thua ka vënë ka dashur me nxjerr keq, ka dashur me nxjerr. Jo detyrisht, por ta thash se cilin prej burrave në rrethanat e përputhen dhe të thosh që kanë duhet të bien në sy sa më shumë. Ja do thotë ja se është reflektivi si edhe që Dreloni ka me vajzat dhe jashtë. Ose besprem të vetë është ashtu. Po sigurisht mund të jetë reflektim, sigurisht mund të jetë. Adrenalini të bën, pra adrenalini del me një vajzë dhe i thotë ato të bësh me seks me mua. Por ai del zbuluar me veten dhe na kjo situatë, prandaj po them që nuk ka qenë kaq e thellë situata sepse me këtë, po nuk është. Me këtë ai bie që mos dali me asina gocat, sepse të gjithë gocat tani e morën veshin për çfarë del Driloni. Ndërkohë që prap thellu nuk mendoj që kështu. Sado që jam shumë kundër faktit që ky do ta marrë kaq seriozisht faktin do të mbledhë ca lek pastaj të martohet, që jeta nuk funksionon kështu plak. Unë jam martuar 22, sigurisht nuk ka qenë ndër më të lumtur apo me fundin më të mirë, por jam shumë i lumtur që kam kaluar dhe është pjesë e shkuarësime. Si njeriu që kam kaluar, si fëmijë që më ka dhënë apo të gjithë kohën, unë reflektova, gabova, bëra për të përmirësuar veten time në një moment të dytë. Pra, nuk të mbështes absolutisht në shumë në ato që the. Por nuk mendoj ne që ka qenë ky qëllimi i fartë. Ai qëllimin që mendoj unë që ka pas thet brenda vetes ai e realizoi. Ja ku jemi në këtë pikë, s'di nëse u bë një emision i gjerë okay, edhe i gjatë që u tjetër, pra ato bravo të qoftë. Që pra që e ka vëmendjen e plotë dhe të biesh në sytë Gabriela është shumë e vështirë ne ta kesh qartë edhe këtë gjë. Të biesh në sy asaj gocës është shumë e vështirë. Pa folur pasaj për qasjen që Gabriela ka, jo vetëm me Drilonin, po me të gjithë burrat, hiqja Aureli që ka qenë këtu para ca muajsh, qasja e saj është Hamë, po ça, si, ku, ça. Do të thotë pret Gabriela pret, nuk e di se çfarë pret. Pret ta marrë hënën që sjellin këtu tek këmbët. Çasi e ke çasi gjë. Po bën atë gjë që është tipike që ndodh gjithmonë që i vjet faj, na thonë za. Po nuk po vë faj, nuk po ndajm faj. Po ne po bëjmë faj, ne po bëjmë analiza, ne po bëjmë analiza, ne se ngatron ti që nuk ne nuk vë faj. O Drilon, dëgjoj, duhet të jetë ashtu. O Drilon, do them diçka se un po të flas shumë normalisht edhe tentoj ke kjo e imja, sepse mendoj që thell ti nuk je një person që i do të dëshiron të jesh tregosh mos respekt ndaj gocave. Po ashtu e ke konceptuar. Pse mendon këtë thell, se ky është takimi i dytë i Drilonit që dëshmon po, fjalët e tij. Sepse shoh në studio është person që ja i çua kjo, ja bëri me ujë. Është hera e dytë që ndodh në këtë studio, se ka ndodhur edhe një herë vjet. Dhe ai tha, "Okej, okay, unë pranoj se ajo është femër, do unë ja toleroj." Kjo tregon që ti në fund të ditës nuk e ke gocën vetëm si objekt seksual. Por ama, më kuptove mua drejt. Ti që ke ardhur në këtë studio, që kur ke hapur gojë dhe ke fol për femra, e ke atashuar vetëm me seksin. Dhe nuk është okay, se është e njëjta, dëgjoj, është e njëjta gjë, si ta kthehemi bek, do t'i themi Gabrielo, që kur Gabriela ka hapur gojë, ku ka folur për meshkujt, e ka atashuar me lekun, me financa dhe gjithë jeni i heni hedhur në fyt. Pra, kur unë kam dënuar, po e ka pranuar ama. Po e kam dënuar dhe unë e ka pranuar. Në rregull, ajo e ka pranuar si si është. Ai thotë jo, se ti thotë se më respekton mua. Siç kemi jemi hedhur në fyt asaj që një djalë nuk ka për detyrë të mbajë ty me lekë me motor, por shko puno atje. Ashtu do them dhe ty, i dashur Drilon, femra nuk është vetëm pjesa seksuale që ti e the vetë se ke koncepte se mbaroj punë vetë. Është turp ta riktheje ato gjën, po. Mbaroj edhe punë vet. Është partnere, më shoqe jetë, është një shok, po që të cilët je edhe e dashuron. Pra është ti ndan jetën. Ti këtë koncept për femër nuk e ke. A mund të tregosh diçka? Ky është problemi. Do këtë kuptoj unë nga ty. Edhe unë e marr inputin nga gjërat që thua dhe mënyra se si sillesh me Drilon. Se unë nuk e di fare kush jeti, unë sot ruaj në Instagram të kuptoj. Pa mund të them diçka. Që del me Vedatin dhe jeni shok ngushtë. A mund të them nuk më thua? Mos thuaj më se s'do të se nëse mendon ti që ne mësojmë që na ici çfarë. Jo, unë mendoj që Vedati ka shumë dikim te. Se unë kur kam marrë të mendoj që ka ndikim te kur kam marrë në aplikacion se kam shkruar Vedat Drilon, Drilon Vedat, se kam shkruar ashtu, e kam shkruar emrin tim. Prandaj mos paraqjikon këtë aspekt. Ne është a din e kupton? Është çështje tjetër. Ashtu po e them edhe unë. Sa i përket atyre që i thua ti, vlerësoj gjithë ato që i thua. Jam e pajtimi me ty. Mirë, pa më të më dëshifrosh, më tregosh mua diçka. Kemi pasur për shembull femra që kanë thënë po parasisht e Arja. Arja, ka thonë Arja. Po. Po e ndjeva të shkoj të e bëj medikan. Po. Po edhe une, pas bënëm pa e ndjej medikan një ashtë të bëj. O, situata ma sundë që ka ndodhë njërë në këtë studio. Nedi, shumë mirë, po e spjegoj unë këtë gjë. Nona ime, më falë, gjusha ime që më ka rritur, më ka vënë emri Neda,
edhe shkurt më thriste Neti, edhe më... Neti që të thërshon? Po pra po. Para jam në përme e kam probleme, këtë folje. Unë dhe veç duat të matë. Dhe gjo, mos më thirë si nona ime, të lutëm, Neti. Më falë. Ata që duat të dhamë unë e kam porët. Së për e teksoj që 2-3 herë, ndoshtë e më bëjt tepër, e kam porë, e kuptën. Tashun kur dal me një femën, nuk i tham, hajde shpejt. Edhe ato e shë pak, ko pak kimi, ko pak levizje. Po ku e pe kimi në ti me është ne do të dhe? Po, unë e thash, da gjatë ashtë të dishi vrë. Kur unë e pyët e kam porë. Unë e kam porë, te ka jo me qënë atjerë s'ta kam dhënë, do shtë ati ke pri që ta thebë dikush. Nuk e di, nuk e di. Do shtë një personi ka buar, po i thash o vla, ta shtë të bëjë. Ky është duke e sqaruar që ka munges të teksuar seksuali, me këti që po thotë. Fare, dhe ato 15 femra që thotë, nuk ka shkuar asnjë. Ok, faleminderit Kriste. Një pyetje të fundit kam për ty Trilon. Mendon se je gati për këtë program? Shë cili njeri krijoni farë karakterit vetë. Krijoni mundësit vetën. Unë e besoj që jam goti, po mos jam do të më thërë të iki. A do të përshë vetëm seks me këto vajza, apo do të dojë vërtet të krojë një lidhje me ndonjërën për tyra? Jo. Unë tjetër kontekst për mërë një gjithë në këta. Unë e kam të në kontekst tjetër. Okej, atër e mbyllim dhe i lëm vënd për keq kuptime të më vonshme. Gabriela, ishte një takimi dështuar me cilin ti s'do të rikthesh më kur, rishtohet listës të dështimeve të këti programi. Qysha jo, ky është i vetmi dështim. Që ose kam bërë takime që kam treguar pak mungesë respekti ndaj çunave, dhe e pranoj, ju kërkoj falje çuna, po me këtë, ti as falje si kërkoju. Se si bërë gjë, jo. Drilon, ndihesh pak keq që mund të kesh prishur punët me Gabrielën, apo? Nësa jo e kanë ditë dhe të bëj. Së ndihem ke shumë fare. Oke, mirë. Atëherë, i themi shqiptarëve mirë pafshim, i kërkojmë falje edhe për gjuhën e përdorur, dhe për dhunën verbale ose jo verbale të përdorur ndonjëherë në studio. Ndihemi keq, por është program emocione shumë të forta. Ju urojmë një fundjavë sa më të bukur dhe bashkë do të shihemi. Po, ka një pyetje nga regjia. Drilona, mund të ta bëjë? A mendon se meritove veprimin që bëri Gabriela? Nësë aja e kanë djetë që e bëj, falim derit. Aja e din më mirë për vetën. E ha, e ja. Ti si e mendonë, e meritoja apo jo? Unë të më drejten se prisa se meritoja, po nësë aja e kanë djetë më bëj, falim derit. Unë e mendoj, mendimi është imi. E pra, ti mendoj që nuk e meritoja. Oke, pra, natë në mirë. Megi. Kasë, nuk ka të kasë një gjokë. Një gjokë është e sigur që aji qëllimi dhe arriti, në fund aji u lakë. Po pra, dhe Gabriela e përshkriti shumë shpesë të në përbutën. Bashë në shqipit të në nënë.